Ylli i muzikës pop dhe i shëntari i grupit One Direction, Liam Payne, humbi jetën tragjikisht në moshën 31 vjeçare të mërkurën, pas një rënje fatale nga balkoni i katit të tretë të hotelit Casa Sur, Palermo, në Buenos Aires të Argentinës. Ende është paqartë nëse Payne ra aksidentalisht nga balkoni apo u vet hodh. Drejtori i shërbimeve të urgjencës mjekësore, Alberto Crescenti, deklaroi për mediat lokale se do të kryhet një autopsi, por nuk pranoi të përgjigje pyetjeve në lidhje me rrethanat e rënjes së Payne nga balkoni. Raportohet se pak para ngjarjes tragjike në polici ka shkuar një telefonat nga punonjës të hotelit ku po qëndronte Payne, ku fol për sjellje agresive nga një burrë që mund të ishte nën efektin e drogës apo alkoolit, por pa u specifikuar se kush ishte ky person. Dyshimet janë shtuar se përkon me Payne pasi për disa vitesh ai ka qenë i betejë gjatë me alkoolin. Kur policia mbërriti në hotel, u tha se u dëgjua një shurmë fort në oborrin e brendshëm. Mirë, pas kësaj u gjet dhe trupi i pajet i këngëtarit. Bëhet me dije se hetimet për rastin kanë nisur. Zyra e jashtme e Mbretërisë së Bashkuar konfirmoi se ishte në kontakt me autoritetet në Argjentinë në lidhje me raportet për vdekjen e një shtetësi britanik, duke mos dhënë detaje të moteshme.